Vrasje e Dorian Shkozës dhe Angelo Avdis në Shkozët të Durë si dyshoj se u krye me porosin dërse ekzekutori ishte profesionist Bezuar në dinamikën e krimit, dy të rinjt po lëvizni në këmpë, kur u qëllua me pistolet nga një makin me shpitosi të ullët nga rreth 3 metra largësi. 35 vjeqari Shkoza ka marë plumba në trup dhe në kokë që ka ishkaktoj vdekje në menihershme, ndërsa 24 vjeqari avdia rrugës për në spitalin e dursit. Ekzekutimi stilit mafios ndodhi në një kohë kur në zonk ishte kalimtar të shumët, por fatë mirësisht nuk pati të lënduar aksidental. Dyshimet janë se shënjestra e atentatit ishte 35 vjeqari shkoza, i cili rezulton personi dënuar për trafik të lëndëve narkotike. A e ka qeni arrestuar me redhë gjysme kilogram drog në zonën e plepave, ndërsa ka qeni përfshirë dhe në një aksident me vdekje në vitin 2015. Ndërsa Angelo Avdia kishte pa ko që ishte këthyre nga Anglia, ndaj dhe pistat kryesore të hetimit që pëndichen për zbardhjen një njarjes janë ajo e larjes së hesapeve të vjetra, por nuk përjashtojnë konfliktet të tjera të tërinve. Krimi u shënua pra një servisi që 35 vjeqari Shkoza kishte marrë me qëra në zonën e një shtullës. Dushim e tjansa autorët i kanë studuar lëvizjet e tyre dhe mund të kempatur dhe bashkëpuntor në zonë që i kanë informuar. Disa djetra persona dëshmitar dhe të afërm të viktimave u shëqërua në polici në funksion të zbardhjes së krimit, Ata janë marrë në pyetje dhe më pas janë lënë të lirë. Pas vrasjes, një automjet i vjedhur që dyshojt u përdor për vrasje në gjeti djegur në Rogozhin. Mjeti u egzaminua nga ekspertët në kërkim të provave dhe nuk ka informacion nëse kanë arritur të sigurojnë materialet të vlefshme për identifikimin e autorve, pas i djegja i dëmton. Ndërko mësojt se janë marrë edhe pamjet e kamerave të sigurisë në një zonë të gjërë për gjetur gjurëm të autorve.